Po, gjithmonë. Gruzë rezultë mjatë mundësinë, se përse më bënoj që gjithmonë të ju pojnë. Pse gratë janë më pak të korruptuara e burat janë më shumë? Ta shakë përpana i skandal për grave, për ministreve. O, ka pas shumë pak ministre? Jo, s'ka pas shumë pak, na për në vetë unisën për i këna pas gjithmonë, nuk kanë ministja... O, më pak ka pas e burat të një rezet. Po, gjithmonë është ma pak, ata është në hajtas kurs këna më pa 50 me 50, po që ato që ajo në kanë, kanë pira, është pak korruptuara. Po, kanë qenë pira, është e vërtet. Unë jam që gratë më shumë tjenë në politikë. Janë të mandishme, i ngisin një mështuat, janë mandryshe, nuk qyrin vesh me përfitu, që që janë pak burat, na jena mandryshe. Jemi mandryshe, okej. Unë pajtohem që gratë në Kosovë kam badu një performansë në përgjithsi, kam badu një performansë shumë më të mirë, por nuk pajtohem me atë se sa pak gra ka të përfaqësuara në kuvend edhe në qeveri, mendoj që duhet të ketë shumë më shumë. Edhe studiot televizive jam kritik edhe ndaj vetës, unë jam insistues që të ketë shumë më shumë, nga njëherë e gjej një hezitim të gratë që të marrin pjesë, nuk e di pse, a është për shkak të ambientit toksik politik apo shka? Tash, ju i keni pa edhe vetë komentet kur del fol një gru, po nisa prej vetës, kur japë një prononcim që shtaku. Komentet edhe për neve burat janë... Për neve grare janë pak ma ndryshe. Po i kisha ju të gjitha ato që kanë dëshirë me ndimu shtetit, mu kysht politik. Asë një fillim nuk është i letë. Mi për me ko, e kalojnë. Unë e punisa vetë, unë njësë shumë e reja këmë njësë politikës, dhe më thonë që tri herë këmë një ngarë, këmë dalë me vëtu mja për i temra për ndryshve. Se du është me sfidu vetën. Për ndryshve nëse rrinë që atë rrinë, ajo së arritë kërë kënëheqë, po du është sfida e të përzonë. Edhe i njësë këtë gratë që nëse pak e shojnë vetën që du të me një politikë në njësja një. Ta ju përshënë që gratë duhet ta sfidojnë vetën. Reze, sot ka një përfaqësim goxha të fortë në galën e politikofit. Kë e ke më rival, kë është më rival sot, sepse Valentina tha Arbeni, shefi, është më rival. Nuk e di, unë mendoj që ti je një nga sfidantët kryesore, sepse nëse ti je meraklie makinave të shpejta dhe ato që ke afinitet, që në garën karting të bësh një super performancë. Unë e di që jam Maraklip, po dhe shefi është Maraklip. Shumë në garë, që po përse që Arbeni ka me dali pare. Arbeni? Jo që jo shef, po e di që... E kjo djali i ri mos për ju befasën se këta tri të zakonesh din të apërbysin. E furubit, nuk e di. Nuk e një shumë lidhje me veturat, po unë e besoj që Arbeni ka me dali pare. Oke, e të apoj një pyjtje se e bëra pyjtje edhe Valentinën, edhe i thash kush është kryeministri më i mirë, asa i thash diçka tjetër, po ty po ta bëj, kush është kryeministri më i mirë dhe pse pikërisht tash më thashë? Jo, nuk është tash më thashë. Kryeministrat më të mirë kanë qenë Qendra Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa dhe Abdullah Hoti. Dhe sa kanë qenë një finalë, a Isa Abdullahu më mirë ka përfaqësuar? Të dytë për mua, të dytë kanë qenë tepër të mirë. Tash kryeministri në ardhmë e dinë se padyshim kanë qenë demokratikë. Pas kemi pjesëtar të fortë nga Letonia këtu që po kujdesen të marrin nga një ushqim në KFC dhe i falenderojmë shumë që janë me neve, natyrisht ne respektojmë KFOR-in, pra nuk mund të ndash zotin Hoti dhe zotin Mustafa nga performansa, por besojnë që Abdigjiku do ja kaloj të dyve. Kur vjen koha për Abdigjikun, sa i tha nuk dëshiron të jetë kryeministër në kohë krizash. Po në krizë. Shumë shpejt do i vjen koha, kemi më përfasua të vetë se ju të shini partijin kushtet që çdo ditë e ma shumë më duke hu besimin e shtetarë. Po ata po thonë për lardonë që po thonë që jenë bi 50%? Po ata nëse se ladojnë vetën, qka kanë me folë tjetër? Po duke kështu nuk është realitet, da? Nuk është as pak realitet, sepse unë jam shumë në për fushat, në për takimin me qytetarët, e di që ka zhvenu të tepër. E disave për vjen edhe i natë, me pra nuk se kam votu. Po më besoj që të kutia se votojnë ma. Se votojnë ma? Apo të qojnë mendjen. Apo kështu po pritojnë me adim për vjen i natë me pra nuk që së shti mirë. Amo në kuti kur shkojnë në besoj që e votojnë malë vikrë. Pse s'po e rëzoni kështu me që ka shumë s'ke na numrat? S'kemi numrat, da jena një pozit, da jena 14 deputat, s'kemi numrat. Por vullneti sikur dëshmohet me një farë forme. Nuk jetë une si deputete, sot më bëa mocioni une, Rezja, shkoj vëtoj. Po. S'kena numrat. S'kanë, kur s'janë numrat e qa bëhet pasaj kur s'janë numrat? Kur s'janë numrat, qa shumë me debate, me emisione, me... Ti bëhet presion? Po, presion. Po,
Ok, do i bësh presion këtu në bashkëpartiakëve për ta... Të garën? Në garë, për ta fituar të garën.